Se dëshironi internet të shpejt apo IPTV, vizitoni Telkom Fiber Internet. Ku jeni shok Kosova Gaming TV, unë jam Shuki Kumar. Opa. Kik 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 kik. Lau ka ka kieri ka. Rakja. Shka po më gjush pa? Na ra kjeri na ra. Prit. Let's pak nena. Let's pak na ra. Ka, kjeri na uprish. Po po qe po vi. Shka leshin kiti. Une s'po im. Hec ma shpejt. Na misionin tjetër jena kry me Far Cry 5. Bani video në like. Që me shkajnë të bo. Hajde babush. A të ardha jo qura pja tjetë. Ma dhe kry një punë, që ka një të pritë? Shumë afër po ma qëtë qëto. Du që ta kitë mishliru shka e në emra qëto. Po mu isha me qela? Nice, vetëm pak. Qyshi? Shka të du të ndima e me? E si të shpia. Shumë keq rash qëtu në bomba. Nalë, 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 nalë. A i të lutaj gara, ba djolla i ku më thiru në juve qëtu. A gjuni tash. Gjuni mërë? Po gjujnë këta. Ti këto. Ti këto. Ti ato. Ec tash. Ule që ta du t'me qelë gjithë qysh. Mas të mprajki në andi plumb. Eliminoj edhe pak, eliminoj edhe pak. Pare vetëm, shit, ku gjithë fito. Shumë misioni lodhën, a? Mo që kjo me shi qëtë sens po kërin. Që kjo muzika ka me bo problem. Ta gjej qëtë kastofonin tja kaj beloja rrrr. Të shpija këta e tash. Po shaleshin kishku me dek. Shpia. Mirësht. Ta e kje dhe qëto. Shekau më pun për to. Këtë alo bazën mja bo. Hajde. A ki po? Që këtë cara ti ku kryoj. Aeroportit ta ku shliru sa të dushki imo. Bjeri, bjeri tash njerëzit që tu. Ecë ma ba shpejtë. Po. Hajde, quickie.
Që ati du të me shkua? Ok, a i ta marim një kjerë kësi. Lut, lut babush. Du të minimu familjen mja që këti... Si këtu mja aprua. Ok. Kuleshin e ko familjen që ti uff në aeroport. Hec. Hypni, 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 hypni. Shok, kur mri une atje. A jeni të ardha jo? Hyp, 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 hyp. U çong sho çu. Ok, shok, kur mri unë atje, se del video e pak më e gat. Kur mri atje. As u largoj leshja. E vazhdoj videon. Natën o kjerë që na shojnë krejt. Mri, kur mri atje e vazhdoj rekordin. Shuj se kemi artë ashtë diqysh dhe qëtu 200 metra ashtë. Me hi ma fella. U thash mu nal rekordi. Dhe sa? Du nga tjene pa tjetër me shku. Hyp qëtu hyp një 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 hyp një. Hajde hajde qëla shpet, hajde qëla shpet. Apo hyp një ajo? Hajde, oj qur. Hajde. Me ba mos me marrë deja tjet, kalëzëju në ty masa ne. Hajde. Este shpia. A të ardha jo qura tjetër. Ok. Dilni. Me helikoptera. Aj, ka pa e. H. G. Kryni punën. Leje ba që ki punër aty me. Shuj. Ku mi je këto krejt, ku mi je këto. Valoj po. Oj qur! Bomba! Ta heki krejt ma pi luftës. Hetë supo ma tje. Bjerë ma qëtë. Kanë me marë, bjerë ma qëtë. Zajnit. Adhe. Hit mena, hit mena, ma shpet, ma shpet, ma shpet, ma shpet. Shkobe një moj. U, shumë kanë ardhë. Qelë të shajë në të vjenë me kom. Dhejtë, no, 3, 7, 6, 5, 4, atë e ma shpetë. Ma lidhe që kjoj kompi u shliru. Total, kjoj 3 veta për një me kimi të krejta. Shka të ku marrë unë e ty në luft, por zotin. Apo finë. Që do të me marrë, a?
Që është qëllet kjo? Okej. Ku e gjetan qëtë muzikën? Ku shra tash dëshbor? Dhe qëfar, nuk bëjem të lujt. E të njona më mështu pa tjetër. Mura kampe këm do këtë, shuj se e mura. Et, shpit. Ok, shok. Ukry me sukses. Ku? A ki me fol diçka me mua? Ku është qaj e qura tjetër? Një mëtë minuta. Kuj kom veponat e mi? Weapons. I temat. Ai mai veponat e mi? Që t'u i kom pas unë e da? E, që ashtot? Jo, ka dal. A e kom mara? A, super. Unë e për hypi që t'u me qu misionin. Da që marë thate. Dhe i ku me qu, dhe i te hangare, ja? Pit, nësë du të me folj me ta njerë. Shkuj se ja, nisa be fluturu. Miro. Ajde, Shuki, ajde. Okej. Tash po mësom kujtë shku me fluturu. Ajde, Shuki, ajde. Që co pak. Mësëm shti vetëm mu këthuj shumë. Ajde. Tash. Apo me misionin le këtë punën me fluturu. Bro. Që të o pak? Pas ka peshti që tu. Një të kim, falj, po unë do të me kryp misionin.
Haide, ală pac, ală pac, haide. Shkara, omore. Je më zbërë e gare. Shoku në për ndërpre video, shemi na video ve tjera, ju duar shumë. Më sërën me po like, share, comment, subscribe. I sholla së më këthen dikun mëra po. O jo, ofër. Hajtë. Nuk e di shka patë. Ka atash? Acum ai eu. Miro. Ciao tenal, ciao tenal, ciao tenal. Super. Destroy. Miro. Ce-o ala pac? Ule ala pac. Ce-o, ce-o, ce-o? Ca trece în metra, să-i am tu poși ca tot mai pot distroi. Alfa, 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 alfa! Cui o bără? Vreau ăștia? Ciu, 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 ciu. Mayday, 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 roș. Ăla pac, bă. Și e mie. Shumë ofere cum pas bombă, pas să ne cum cilu mă t'pare. Shna, shna. Shumë zorë, ekstrem zorë. Shemi. Oh my god! Qo, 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 qo.
Fly. Ciuma, ce-am pictuit, largă! Metodașură. Mayday, mayday! Mayday, mayday! Awesome landing, partner! Bring the plane to me! You'll see me waving! Mm-hmm. Shumë fort misioni, ja? Ekstrem! Shok shi minam video tjera. U bolio e safe që net posi... Ecin trapika. Oh my god! Ta pruna! And did it! Sko përse. Hajde. Nale muzikën. A kam hyp këtë tash, a? Shihemi. Mos tanin. Ciao. Shok, shihemi. Ta bëjën e safe që t'u lojën. A u bëllë e safe. Ok, du t'me bëjë diçka që t'u, a? Aha, ok. Ma qenë e Hec. Moj një dhe pak. Let's go, mas me e me njerë. Hajde, Nick. Më pyt. Kusim të mbrojt mirë. A komo? Shpejt, u ki shpejt t'ja kapi qëto. Iki. Ku jënë tjertë? Pshu shka otë mo? Sa vete e ndro ardha.
C'è un'esibizione proprio anche. Ok. Ucrui mi-e succes. Și e venim, joctar. Etaș pe nimeni și e venim. Haide, pușcăi. Ce? Ce că e o șpie asta? Să pe bune cu tu? Să pe bune pe cu tu șca. Ce vei șca tu, bă? Mai. Păi ciu, haide pe largul. Spalea gruia mai leu ca ce pie. Si tot. Me degiu gruia, ce a hat gruia. A unde tu du. Haide, deputy. Haide, si e bine. I'm did it. Haide, bașc. Ok, e ruie, pac. Haide, mă stani. Ucriu, misiune mea succesă. Ok. Și eu, mișoc. Subscribe, zilien, edhe më puqe kini. U kry me sukses. Shumë misione që tu i ku më kry 3. E këqyrim edhe në një me kry edhe me janë gjithë kësaj. Që kjo është tash aeroporti, ja? Kjo na duhet. Për me kry që tu, oke. Okay. Puqe kini, ju dua shumë, qa qa. Nëse dëshironi internet të shpejt apo IPTV, vizitoni Telkom for Internet.